produkti i brendshëm bruto është një ndër indikatorët kryesor për matjen e situatës së përgjithshme ekonomike të një vendi. Veçmadhësisht se ekonomisë, ecurisë së saj, peshës së sektorëve të ndryshëm, ky tregues na jep të dhëna edhe për një indikator tjetër të rëndësishëm, siç është struktura e pagave. Kështu, referuar publikimit më të fundit të Instat në lidhje me llogarit kombëtare sipas sektorëve institucional dhe të dhënave të PBB për vitin 2019, sektori jo financiar zë peshën më të madhe me 45% sa i përket kompensimit të punonjësve, i ndjekur nga sektori familjeve me 41.7%, administrata publike kontribon me 11.2% dhe në fund sektori financiar me 1.4%. Pavarësisht kontributit më të vogël që ka në strukturën e pagave, ky sektor ofron pagat më të larta në vend. Pra, sektori jo financiar ose prodhuesit e të mirave dhe shërbime përbëjnë peshën kryesore të PBB-s, së bashku me sektorin financiar kontribuojnë me 46.4% në strukturën e kompensimit të punonjësve. Në sektorin financiar operojnë një numër më i vogël njësish institucionale, të cilat përbëjnë 1.4% të kompensimit të punonjësve. Sektori institucioneve jo fitimprurëse në shërbim të familjeve përbën peshën më të vogël të kompensimit të punonjësve me 0.7%. Kompensimi i pagave i referohet jo vetëm pagave, por edhe kontributorve social, dhe këto të dhëna tregojnë se mbi 40% e kompensimit të punonjësve financohet nga vetë familjet. Referuar Instat, sektori i familjeve përfshin individ apo grupe individësh që operojnë si prodhues madhrash dhe shërbimesh jo financiare për konsum final vetjak. Pra, përfshin një pjesë të madhe të vetë punësuarve dhe bizneseve familjare. Në vitin 2019, treguesi kompensimi punonjësve zë 70.63% të vlerës së shtuar bruto. Për gjatë viteve 2015-2019, vjet re një trend në rritje i këtij treguesi, duke ndjekur të njëjtin trend me vlerën e shtuar bruto për ekonominë gjithsej. Kështu, pesha e sektorit jo financiar është e vetmja që ka pasur një rritje nga 41.5% në 2015-ën në 45% në 2019-ën. E kundërta ka ndodhur me sektorin e administratës publike, sektorin financiar, sektorin e familjes dhe IF në shërbim të familjeve, të cilët kanë pasur rënje për periudhën 2015 deri në 2019 me përkatësisht nga 13.1% në 11.2%, nga 1.6% në 1.4%. Nga 42.9% në 21.7% dhe nga 0.8% në 0.7%.